Mësimi numër 2. Hareket apo zanorët e shkurtra. Hareket ose zanorët e shkurtra janë 3. A. Fetha shënohet me një vijë të pirët mbi shkronjë dhe shkronjën e lexojmë me e të shkurtër. B. Kesra shënohet me një vijë gjithashtu të pirët që vihet nën shkronjën dhe atë e lexojmë me i të shkurtër. C. Damme shënohet me këtë shenjë që vihet mbi shkronjën dhe ajo lexohet me u të shkurtër.